الله أكبر. مثل كما أردت كوش تسيب رالبت من أثير مترياز ترمبو لاكت سي شمورن ذاش سنيوني نكا تشو سلام مدال تلفزيون مي بيسدو دي سابون me kejt o gjallarët, për respektivisht me më leja kupin. Edhe unë për i bajnë selam këtu privati qova, këtu për i bajnë selam. Kush është gati me neve, me dal me i diskutu që eshin televizor, duhet me u bo gati për 73 orë bisejt për ndërpre. Më së përdojnë dikush me dal gjimësore apo një orë me bisedu në televizor me neve. Nas jemit një orës. 73 orë pa ndërpre, pa hongër, pa pi, pa flet, kush është gati me diskutu para popullit me neve, du të me dalë në televizor. Më spodon dikush me dalë në televizor, me bisedu me neve, të na falni, nuk banë me prish renin, e, këtu du të mbajmë qëtësien, të mbajmë rendin, pyqjet me ren, përgjitit me ren, për një pyqje një gjisën përgjitje, më spodon dikush me folë me neve, kështu ha. Kush donë me dalë me neve në televizor, me diskutu në trijez, du të me i hek pikat, edhe dy pikat, edhe presjen, pik pytjen, pik quditësën, kejt këto tri pikat, kejt du të mi hekse, na nuk kemi as pik, as presje, as dy pik, as pik quditësë, as pik pytje, kejt këto kur diskutuj mi hekmi. Qka me diskutu, mara i mjerë, mara i vëbëkt në televizor ti? Qka po donë, mara ti me diskutu në televizor, mara i marum? O ti që të kalin nona musliman, e të kalind baba musliman, ke shkumër janë të arsu në shëqatën e Jehovas cajgën, janë të arsu në shëqatën e dëshmitarve të Jehovas për me i bon shqiptarët jehudi, mara i marrum, po thirë ti më leja kupin me folën televizor, me bisedu ti me tanë televizor, a je gati mërti për 4 mujë me diskutu pa ndërpreme ka 4 sa gjumë dite. Hësë mëra lërgo për jullës, paguje një njeri me paret fshinje me netëll prej gjadës teke. Heshko je pja dikuj pas marka me të qitë në kantën e bërlokit. Turpnov, shko thuj të shpia jote e stak fyrullah. Thuj, o zëtë ma falë në mesin e shksaj shoqënie islame muslimane shqiptare në Maqedoni të cilën shoqëni e vizituan djetartë mëdhej botënor edhe thanë se e kemi pa islamin në vend, të vetëmin e kemi pa në Maqedoni të shqiptarët. Kështu thanë, kush kaloi këtu pari në lavdroj, në tha se ishin njerëzit butë. Në tha se ishin shumë sinqert, në tha se shumë ishin të ndershëm, në tha se ishin shumë mikpritës, në tha se ishin shumë human. Shumë human për ipshin dinarin, për ipshin dinarin, tha për banjshin konak, për ipshin t'holla, për sakrifikojshin kur duhet. E marat ti që ke shku dëshmitarve të Jehovës me ju ban antar, e me i thirë muslimanët me i bo jahudi, e ato dëshëgjate e dëshmitarve të Jehovës e ka parim. Ato e kanë më duket se s'kam lexu për to shumën e ndoshta eventualisht një 7-800 copa libra. Ato më duket se e kanë qendrën mbroklim të New Yorkut. Ashtu më duket edhe prej parimeve të ative si më s'jem pla kune shumë helbete, prej parimeve të ative është se gjennetin këtë dynjo është. E si tjetë gjennetin këtë dynjo pra... O ti, unë kam një bache nish një ke gjimës, gjimës ashtë me ferra magari, gjimësa me ferra qalije, ti mut laka ati do t'hysh. Masi gjennetin këtë dy njo ashtë pra. Parimi i dëshmitarve të Jehovës, se gjenneti janë këtë dy njo, ashtë parimi që i fudve, mason të cilët mendojnë, se gjenneti thojnë, a ditë kur bota të bëhen këtë jehud, a ditë a realizu gjenneti. Kur botat bëhen kejt jehudia, ditë e gjennetja bëhen, që asa i thojnë ato gjennet, o i fshim. Freskohu, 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 trazohu, trazohu, trazohu e ledzo, trazohu e shqyqo, tuf, u e shuf, arapët e ka një fjallë populore, thojnë, ban të vaf e shif. Ban të vaf e shif, hec pak. Nuk ashtë bol. Unë e di që të njerës që thojnë, që si kalibri, si ki, i janë, thojnë, intelektual, janë me avnu më një këmë, më një midis, këta janë intelektual të fort. Këto njerëz, bëhen i dare, me lezim, dhe veqerit. Këto janë të regullë lezimin e veqerit.
Këto lezojnë nash vesnikin me regull, nash vesnik, lajmët e tona. Lajmët e tona, këto i lezojnë me regull, edhe na përmet kësaj din shumë këto. Këto nuk e kanë lezu fjallën e Allahu Gjelle Gjelalu, në suratul Kahf, ku Allahu përfundon hemen surën edhe thot, kulle u kane lë bahru midada, thuju nëse detnat e kësaj bote janë gjyrë. قل لو كان البحر مدادا لكلماتي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ديتنا صوصا شمهر إذا اشتارا شمهر إذا نسيت درويتي شندرويم جيثن لابس كيتش كروضن ليتر اشتارا شمهر نكشتارا فيالتا الله جل جلاله